Seanca gjyqësore për çështjen e njohur si dosja Partizani është shtyrë në datë 21 korrik, në orën 10:30, pasi ish kryeministri Sali Berisha nuk ishte i pranishëm në sallën e gjyqit. Prokurori i çështjes Arben Kraja kërkoi shtyrjen e seancës me argumentin se Berisha nuk është njoftuar zyrtarisht për zhvillimin e saj. Në seancë u paraqitën të pandehurit Jamar Brmaltezi dhe Gjimi Begeja, ndërkohë i pandehuri tjetër Fatmir Bektashi u përfaqësua vetëm nga avokati për shkak të problemeve shëndetësore. E pranishme nuk ishte Asandja Pustina, e cila ka zgjedhur të përfaqësohet në proces përmes mbrojtësit të saj ligjor. Shtyrja e radhës në këtë proces vjen në një kohë kur gjykata pritet të shqyrtojë në themel provat dhe argumentet mbi pretendimet për shpërdorim detyre dhe përfitimet të palegjshme që lidhen me truallin e ish kompleksit Partizani. Pas shtyrjes së seancës gjyqësore, Jamar Brmaltezi në një deklaratë për mediat u shpreh se njoftimi për pjesëmarrjen e seancës gjyqësore ka ardhur vetëm 2 ditë para dhe jo sipas afatit të parashikuar ligjor. Pari, njoftimi për zotin Berisha ka ardhur të premten. Sipas kodit të procedurës duhet vinte 10 ditë para. Ka ardhur para 2 ditësh, që në këtë moment ne shikojmë që shteti bën farsa, sepse shteti, policia le themi, e kishte njoftimin që para 2 javësh. Zgjodhi ta sillte të premten, pikërisht për këtë punë. Jeni njoftuar zoti Berisha, jo, a jeni në një banesë? Së pari këtë duhet ja pyesni policisë shtetit, e cila kishte 2 javë kohë që mund ta sillte. Lidhur me kërkesën e bërë nga Maltezi për revokim të masës së sigurisë, arrest në shtëpi, seanca gjyqësore është shtyrë pasi gjyqtarja Elsa Ulliri ka dorëzuar ndërheqjen nga çështja me pretendimin se ka konflikt interesi, duke qenë se është kushërir me deputetën demokrate Andja Ulliri. Pas përfundimit të seancës, avokati i Berishës Gen Gjokutaj deklaroi se po bëhet një gjyq publik, pasi nuk ishte vënë në dieni për dorëheqjen e gjyqtares Elsa Ulliri. Sa kohë që një gjyqtare bën muhabete paraqetë për korridore dhe vjen drejton seancën, këto janë historira të tejkaluara. Nuk e të lutem. Përdesë skemi, jo, s'kam koment se unë nuk e di këtë fakt. Ajo sot doli dhe ka drejtuar seancën gjyqësore. Dhe unë mendoj që nëse ja një sekondë keti. Unë mendoj që 10 ditë përpara që është bërë kjo kërkesë, që thoni ju, kjo nuk duhet lënë të vinte dita e gjykimit, pra do të marrë një vendim. Dhe unë besoj që nëse është bërë, edhe vendimi për mospranimin e saj duhet të jetë. Ndërkohë, menjëherë pas seancës ka reaguar edhe ish kryeministri Berisha, ku theksoi se kapja dhe përdorimi i drejtësisë si armë politike është tipar kryesor i regjimeve autokratike të korruptuara. Berisha më tej u shpreh se drejtësia politike nuk do të mund të shpëtojë kurrë Edi Ramën nga fundi që e pret atë dhe pushtetin e tij të ngritur mbi krimin, drogën dhe mjerimin e shqiptarëve.